Siç do t'ju bëjnë juve njerëzit, ashtu bëjoni dhe juve. Këtë shprehje që njihet ndryshe dhe si ligj i ardhë, dëgjuan sot të krishterët ortodoks me mesazhin kryesor dashurinë. Dashuria është mesazhi kryesor i gjithë ungjillit. Nga dashuria Perëndia krijoi botën. Dha birin e tij të vetëm lindurin për të shpëtuar botën. Nga dashuria Krishti u sakrifikua mbi kryq për të shpëtuar të gjithë njerëzit. Edhe sot Zoti Krishti fton të gjithë njerëzit të duan pa kushte. Ai mëson njerëzimit kuptimin e vërtetë të fjalës dashuri. Edhe nëse doni ata që ju duan, çfarë hiri keni ju? Sepse edhe mëkatarët duan ata që i duan, por bëhuni të mëshirshëm, sikurse edhe Ati juaj është i mëshirshëm. Zoti Krisht erdhi të mbjellë farën e ligjit të dashurisë. Zoti erdhi të thyej barriera, të çajë barrikada, të ndërtojë ura komunikimi midis njerëzve me themel dashurinë pa interes. Mesazhi që morën sot të krishterët ortodoks vjen pa devijime, pa nënkuptime, jo në mënyrë të thotë, por i drejtë për drejtë dhe i qartë. Dashuri pa kushte për të gjithë njerëzit dhe për të gjithë krijesat, duke ofruar respekt e vlerësim për çdo njeri si ikonë e Perëndisë. Në këtë mënyrë forcohen themelët e familjes dhe të shoqërisë.